Ky është Gjergji, është burri jam, është fabrika e kujtimeve më të ëmbla edhe më të shtrejta për këto 20 vjet sa jam me të bashkë. Pse bardhë zi, moj motër? Se bardhë zi, se kjo, në këtë foto të aman në gjeta buzëqeshin e Gjergjit edhe shikimin e ti. Gjergji është person që të fletë edhe të fletë me zemër edhe të shenë sy. Dhe me thonë, edhe fjallët matë ëmbla edhe matë tharta ti thotë drejt në sy. Dhe me thonë, ta është personi që mas mirë të din me shprej emocionin edhe ty të po direkt në sy. Që kjo foto është aman sa arta shumë jem e kesh. Edhe taman është, kjo është taman Gjergji, dhe me thonë personi pak fabrika e kujtimeve, ma të ambla dhe ma të arta të mijat. Unë po shumë në gjyra këto Gjergjin. Që shë një orë në Gjergjin është një për një djemëve ma të mirë në erë që i këmë taku. Falinderit. Dhe këtë buzëqesh jam anë gjithmonë duket. O, unë, definitivisht është pak e vesit. Dhe me thonë, gjithë pas kemë kujtime të arta me Gjergjin. Definitivisht. Edhe unë. Po, ta ma një keni qenë edhe kolegë, më duket edhe në Fajkonic. Jo, nëse nuk ka bojt, ditën e parë, kur ka ardhë nga Tirana, sepse ka studuar në Tiranë Gjergji për gazetari, dhe është punësuar këtu ndër njerëzit e parë, më ka takuar edhe mua. Dhe prea saj ditën jemi. Janë mirë, ta ma në kohë. E përshëndesim. Faleminderit. Okej. Kalem të këfotografia tjetër? Mora shambull këtë foto me spjegu se sa rëndësishme është raporti kolegial, me thë raporti mes kolegeve dhe kolegeve në pun. Me thonë të ju marë parasysh se ne gjatë gjithë ditës jemi në pun, përduj se më shumë rrim në pun se sa që jemi në mantarë, të antë familjes, një farë mënyre edhe ata janë familje, familje në vete. Sidomos, kur ke fatin me punu me njerës fantastik, që të bohen edhe motra, edhe përkrase, edhe në punë kjera që nuk kanë të bëjnë, dhe me thonë, fare me punën. Po, dhe me thonë, me këtë foto, e kisha përquni mesaj që të gjitha vajzat dhe gratë, në vendin e tyre të punës, të bashkëpunojnë me zveti, të komunikojnë, të duan njëra tjetërën, ta komentojnë ose të tërheqin vrejtjen kur ka nevoj për me ndryshu diqka ose për me përmirësu sjellën e tyre, po gjithmonë marrëdhënie në staf me pas të shenjtë. Unë po them vlen kjo edhe për burrat, pse veç gratë. Unë mora vetëm gratë. Të kultivojnë raportet mira në punë. Faleminderit shumë. Kalojmë tek fotografia e radhës. Fotografia e radhës jenë vajzat, është klubi futbolit vajzave, cilën e kam themelu, si, dhe me thomë, si më inspirim i prej punës të cilën e bëjnë UN Women, bashkë me kolegët e mija. Më thonë, misioni i organizatës tonë është fuqizimi grave dhe vajzave. Edhe vazhdimisht je në krah të vajzave dhe grave, grupeve të marginizume, vajzat të reja cilat ka nevoj për me orientu nësi në politikë, në shkencë, apo në ekonomi. Dhe e kam po që në vajzat në sport, sidomos në futbol, janë totalisht të pa organizume, më thonë, së të mos vajzat e vogla. Nuk ka asë një klub, dhe më thonë, dhe risaj kemi themeluna, nuk ka pas asë një klub i cili ka është marrë me vajza të vogla me i rritë, që shirisin djemët. Do me thonë, djemët në për klube, prej 5 vjeqë, baba shumë është i sigur që kam i lujtë për Realin, ose për Barcelonën, dërsa për vajza, do me thonë, hajtë se vajzë është i prishët trupi, boci, i bunë komë si futbalerave. Unë me këtë foto, kam edhe foto të tjera, ku shdëm me përsime me pa faqen e klubit, vajza duken shumë të mira, duken shumë të bukra, edhe ka një trup fantastik, edhe fare nuk duken si meshkujt, edhe fare nuk i kanë muskujt e nxjerë në jashtë, si kur që shikam për shambull djemë dhe futbol, po jënë edhe, jënë tash, afërsisht, kemi rrëth 100 vajza, edhe bashkë me Kronë Sadikën, është ekipi parë që kemi themelu në baza vullnetare. Më thonë, për mes punës tonë vullnetare, kemi mri me realizu një andër tonën, edhe me imbledh 100 vajza, të cilat do shta prindit kishin pas mundësi farë, mi apagu futbolin, sepse ka kursin anglisht, ose kursin e matematikës. Pra, gjithçka është vullnetare dhe falas, dhe kjo ndodhë në krye qytet. Kjo ndodhë në Prishtinë. Dhe me thonë, edhe në basë,
Edhe, do me thonë, ndodh prej dy personave që janë jashtëzakonisht zanën. Me thonë, edhe unë edhe Kroni, të dy jemi hiperaktiv, edhe të dy kemi tepër shumë punë tjera për me vodë. Me thonë, mbi gjitha i kom edhe 3 fëmijë. Po, unë mendoj që të gjithë ne që kemi kontakte, që kemi vullnet, që kemi energji dhe tepruar, ta harxhojmë ato në gjeneratat e reja, në djem dhe vajzat e reja. Sepse unë mendoj që për shembull këto 100 vajzat e reja janë 100 nana të shëndosha. Janë 100 vajzat që sigurisht që nuk kanë me pi duhanin, nuk kanë me përdor narkotik, sepse kanë me performu mirë në futbol. Faleminderit shumë, faleminderit shumë për këto kujtime dhe të përgëzojmë sidomos për këtë shkollë futbolli po e quajun. Faleminderit shumë, Armenda. Faleminderit.